Ditën e djeshme ka humbur jetën si pasojë e COVID-19 një nga emrat më të rëndësishëm të qytetit dhe më gjerë, Bashkim Kopliku. Ai lindi më 15 korrik të vitit 1943 në qytetin e Shkodrës. Gjatë viteve 1962-1966, kreu studimet e larta në Fakultetin e Inxhinierisë Elektrike në Universitetin e Tiranës. Pas përfundimit të shkollës së lartë, punoi si inxhinier elektronik në qendrën radiomarse të Kamcës. Më pas, u zhvendos nga Tirana në Shkodër për arsye politike. Bashkim Kopliku ka qenë deputet në Kuvendin e Shqipërisë në vitin 1991 deri në 1997. Gjatë viteve 1992-1995 ka mbajtur detyrën e zëvendës kryeministrit të Shqipërisë. Kryetari i Komisionit Parlamentar të Ekonomisë në 1996 deri në 1997, antar i kryesisë së Partisë Demokratike të Shqipërisë në 1991 deri në 1997, i dekoruar me Urdhën e Lirisë së klasit të parë nga presidenti i Shqipërisë në vitin 1993, kryetari i Komitetit Ekzekutiv Pluralist në Durrës në vitin 1991 deri në 1992, kryeinxhinier i Urës të Durrës në 1990. Bashkim Kopliku është autori një numri të madh shkrimesh në media në shkruar. Homazhet për të u mbajtën në sheshin Liria të qytetit, duke respektuar protokollin e sigurisë. Ditën e sotme, Bashkim Kopliku përcoll në banesën e fundit. Të shumta kanë qenë mesazhet e ngushëllimit për njeriu që energjitë e tij i vurin në shërbim të vendit.